Po pse nuk ka reagim, Nora? Pse nuk ka reagim? Sepse këto statistika i kanë parë dhe institucionet për para se t'i bëjmë në bisedë këtu, sepse janë vetë institucionet cilat i nxjerrin në fund ditës. Po çfarë ndodh në vendin tonë? Ne për të vënë një fugon në Mirditë, për më fal zysh, për të vënë një fugon në Mirditë nga përgjigjet e arsimit tek bashkia luajn ping-pong me njëri tjetrin, ndërkohë që fëmijët jam për të shkuar, po. Jam për të shkuar në shkollë, ditët të kalojnë dhe për një fugon. Për një fugon. Pra, është e pafalshme. E braktisjes në Mirditë është shkollimi i fëmijëve. Qartë. Në të gjithë territorin, në rast arsyeja kryesore pse familjet e lënë këtë vend është vetëm për arsimim cilësor, asgjë tjetër, dhe nuk mungon vullneti i familjeve mirditore për të shkolluar fëmijët. Absolutisht, nuk është larguar familja nga shkolla, është larguar shkolla nga familja.